Realisht jam shumë i kënaqur, është një diçka që e kena meritu, nuk është se ne e morëm padrejtësisht, është një fitore që mund ta bashim edhe në Qipro, ndoshta me dy tre gjëra të vogla, sepse edhe aty kena luajtur shumë mirë, kena humb jashtëzakonisht shumë raste. Ndërkohë që e ndërlikum pak ndeshjen e kthimit, por unë jam shumë i lumtur për vajzat, këto vajza e meritojnë. Këto vajza kanë dhënë shumë për këtë futboll dhe po japin akoma shumë dhe unë jam shumë krenar për vajzat që kam. Realisht, grupi B është grupi i vështirë tash, nuk është më edhe është shumë, na duhet shumë punë për të qëndruar te ky grup. Do mendojmë që të afrojmë edhe vajzat tjera, po jemi në vëzhgim. Shpresojmë që dy ndeshjet që kemi në Turqi të kemi një pjesë të këtyre vajzave që ne kemi bisedu dhe do e shohim atje të ndeshjet që kemi atje se sa të vlefshme janë për t'ju bashkangjitë grupit dhe për ta bërë grupin më cilësor, sepse e dim që na presin ndeshje shumë të vështira. Po ajo që ishte kryesore edhe ne që e kërkum gjatë gjithë lojës ishte grinta. Dhe kjo është një diçka që ne na karakterizon dhe na mungoi realisht ndeshjen e parë. Sot luajtën me atë grintë që din vajzat, luajtën me atë dëshirë që kanë për ta fituar ndeshjen dhe dolëm aty ku doshim ne të loja. Unë besoj që ishte edhe një lojë e pëlqyeshme edhe për njerëzit që ishin në stadium.